Rudina Hajdari zbulon qytetin ku do të kandidojë për zgjedhje. Përmes një video në profilin e saj në Facebook, deputetja Rudina Hajdari ka njoftuar se do të kandidojë për deputete nën siglën e nismës thurje në qytetin e Elbasanit. Hajdari ka bërë thirrje që elbasanësit të bashkohen, ndërkohë që shton se ka ardhur koha për të rebeluar kundër klasës së vjetër politike. Miq, dua t'ju kërkoj sot mbështetje për një vendim të rëndësishëm që ka marrë së bashku me skuadrën lidhur me zgjedhjet e ardhshme. Nëse beson te unë dhe te ekipi ynë, të lutem merr pak kohë, më dëgjo e na jep një dorë. Ka ardhur koha që të gjithë rebelohemi ndaj klasës së vjetër politike dhe kjo mund të ndodhë vetëm nëse ndihmojmë ata që marrin guximin të përballen. Shkruan ndër të tjera ajo për bri videos ku prezanton karrierën e saj politike dhe në jetë. Hajdari zbulon se ka zgjedhur Elbasanin jo vetëm se është larën lumi shkumbin, siç dhe thot, por beson se ky qytet mund të bëhet. Kam vendosur që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të kandidoj në qarkun e Elbasanit si kandidate e nismës thurje. Zgjedhja e Elbasanit jo vetëm se ndihem e bekuar që jam larën lumi shkumbin, kam pirë nga burimet e pastra të ujit dhe kam kaluar një pjesë të fëmirisë, por së bashku me të rinj besojmë se Elbasani mund të zhvillohet si qendër industriale dhe jo të damkoset si vendi krimit. Shprehet ajo.